të luajnë këndore. Po jo, këtë postimin e UEFA se nxori Greta e para. Dhe është i 18 minutave pa. Për para. Ky është postimi i... Okej, okay, kalojmë në Dortmund në stadium me Almer Toskën. Edhe të kemi mundësi të shohim pak atmosferën aty. Almer, si ka entuziazm akoma apo ka rënë entuziazmi? Përshëndetje të gjithëve, falni një minutë. Okej. Okay. Përshëndetje. Duam ta dëgjojmë pak më shumë regjia, ngrini pak zërin. Por mos ikni nga stadiumi thënë se ka dhënë pistë. Nuk e di, a më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë. Të dëgjojmë shumë mirë, okay, shumë mirë. Shkudja prej interneti, sepse jemi me internet të dobët. Atëherë, do të them shkurt, ka qenë një atmosferë e ndezur deri në golin e parë. Pas golit parë, sigur u zbe atmosfera, por duhet të them që është një mbrëmje shumë e bukur. Janë gati 40.000 shqiptarë në këtë stadium dhe po ashtu mbi 20.000 shqiptarë janë jashtë stadiumit, të cilët po ndjekin me interes ndeshjen e përhapëse të kombëtares tonë. Do të themi që për në këtë ndeshje pse nuk e fitojmë në 90 minuta lojë, në këtë ndeshje kemi fituar me qytetarinë, me atmosferën dhe me tifozërinë që kemi krijuar në Dortmund. I gjithë qyteti është veshur kuq e zi, kudo ka mbretëruar festa, kudo ka mbretëruar qytetaria shqiptare, kudo ka mbretëruar gjyrat kuq e zi. Do të them se shqiptarët po tregojnë vlerat e tyre qytetarët europiane duke na bërë krenar që të jemi të barabartë në sjellje, jemi të barabartë. Të dëgjojmë, sinjali dobët, audio është, video, po. Po, Almer, po, dëgjojmë shumë mirë, edhe figura është e qartë, për fatë. Nuk e di, dëgjojmë apo jo? Dëgjojmë shumë mirë, Almer, dëgjojmë shumë mirë. Okej, okay, atëherë, po bëtë gati të filloj pjesa 2, duhet të jemi të shka Jonida, e gjithë Shqipëria, e gjithë administrata shtetërore ka zbritur këtu në Dortmund, kam parë me sytë e mi ministra, deputet, njerëz të sportit, drejtorish, njerëz nga më të ndryshmit, nga politika, nga media. Po qi do, ata gola zbojnë. Vetëm pide, ne vila të revishi kiri nge nuk ardhur, shu që unë uftoj. Jo, jo, nuk jemi, nuk jemi të tjesht, do bëhem pjesë e narrativës që ishte në ta tërës. Po ne në fakt nuk na duhen ata, do me thënë, na duhet tifozeria pa tjetër. Ata na duhen këtu. Po na duhen... Një tjetër skuadër që ta tifoz ta meritojnë këtë përkushtim që bujabi kontarës shqiptare, sepse është vërtet sakrificë të lëtë vitë ka Zvitra, Gjermania, Amerika, ku do ku ka shqiptarë për të vështetur në gjyrat ku qësi. Pa tjetër, do me do të gjithë do të adonim një fitore, Almer, shumë faleminderit, do donim në fakt që edhe në këtë pjesë të dytë të shikonim të njëtin entuziazm nga tifozeria si në pjesën e parë, shumë faleminderit.